fjalë të të kufje. Jo, kam unë, nuk e kam. Si ke na ka gjetur me duar bosh? Sot festëvarre ka Shqipëria. Si çfarë kam? We sing together. Ua, sa bukur shoku Fiori. Festëvarre ka Shqipëria, po çfarë se Partia Socialiste? Po? Të lashë të dëgjoj pak muzikën në Rozi. Feston 28 vjetorin e saj. Ua! Happy birthday, si themi ne europianë. Po pra si themi ne tiranësit. Por Rozi. Por, pa një sekondë çoku Fiori. Se nuk të lë të festosh. Do festosh kur të festoj unë. Sot ne do festojmë një tjetër për vjetor. Po, një tjetër ditëlindje. Po moj. Datë lindjen e një njeriu shumë interesant. Po, e njeriu me golf shoku Fiori. Deri këtu e ka golfin. Golf tani në ver? Po po. Deri këtu në ver pa ver këtu e mban golfin. Po moj. Sot ka ditëlindjen ai. I madhi, i miri, i bukri me golf. Zoti Lulëzim Basha. Po pse ma morë, pse ma morë fjallë ka goja, se të rakja ku ja vetë urimin kryetarit. Urdo. Zoti Basha, gëzuar 25 vjetorin e lindjes. Urime. Ja bërë ka një po. Zoti Basha, marsh nga ditët e qunave. Dhe jetëm sa më gjatë. Falitet, urime. E dhe këtë vojë. Ema e thash. E mire bërë e po. Djema, për kryetarin sakrifikon një riu. Ty dit jepi ti, tre dit ti. 5 dit voli ka. Festë madhe ka Shqipëria. E ishte mbushur sot Facebooku, Instagrami, Twitteri, vetë me urime për 28 vjetorin e Partisë Socialiste. Ka lezet, ka lezet shpirti. O zot, sa bukur. Festojnë këta me muzikë, sa bukur, që ju lënsha në rritan të sekën ju lënsha gjithve. Qke, ju ja u lënsha në fërët. Zoti, se shkoni në votime. Po, një sekundë, të lutem, po pse na e kujton zotin Ceka? Ne kemi ditë feste, po them, fest në PS, fest në PD, fest në Kosovë, sot ka parë fest. Ju qërrofshin sytë. Si? Ju qërrofshin sytë, da, me keke. Më fani, e kam thonë edhe dje vetëm nëse verbohem se për të qërruar... Me jemi qërruar me kohë, me gushtim, po Rozi tani... I zëndë bukën e kalamajve. A, jo, këtu sëtë nuk të lejoj. Ju lënsha zotin dhe ju lënsha në rritan cekën kush më nga smon, po të. Nuk e di të malkoj burin në këtë farfeje, me gjithë se ku të del nga shpirti, por prapër shqipa ju si vikurë që beprimi zotit ceka, të shkojmë pak në Bruxelles. Asa bukur në Bruxelles. Ishte aji. Aji, është aji, në kogën ti me më shtrëngon. Zoti Shqipëria, që ideoj ky burri këtu, Skënderbeu. Ikove moderne. Ishte në Bruxelles. Sa mirë, po mas takoj. Kë takoj? Mogherini. Me shapka me gisht. Asa të bukur i kipë. Sa bukur e kishte gishtin të shapka. Mogherini me shapka me gisht. Si me shapka me gisht kjo zonja? Është montazh. Nuk ka mundësi. Është montazh ose e ka ditur që nuk do dilte nga mesi e poshtë, vetëm nga mesi e lartë. Më falë shumë Fiori, loko të kishte yll. Apa, sa bukur ka pozuar zoti Rama. Ajde pozoj dhe leve pak me zoti Rama. Bravo, aty bravo. Ajde të puth njërë. Më puth? Më të bëjë si kur pa më puth të mamë shëku Fiori. Se unë jam puthja jote e fundit. Jep ku shjep puthje prej vërteti. Ndiqe. Kjo është sala ku të zhvilloj simultanje. Shumë bukur. Te për originale. Disa pjesmarës të simultanës. Zoja. Tu e dita. Tjetër. Si jeni? Oh, unë dhe burim jemi shumë të lumtur për këtë vizitë. Komplimentet dhe mija, zonjë. Falemderit. Kjo është e fare pa pritur. Mundohemi ta rregullojmë jetën tonë, zoti Mikele. Thank you. Bravo, ashtu! Ashtu, po mbaj ritëm, Se ky himni i Evropës ta qonë zemrën pesh, me zi po presë.
që do hapi negociata apo mos ta bëj muhabet me të gjithun? Shoku Fiori, po, kam që kur të ka një orë që flasin për negociata. Më të shkelu të ka një. Po pse më demoralizon kështu dhe ti do hapen, do hapen, ashtu si zgjedhje do 30 qeshor, ashtu do hapen dhe negociata. Se ti mendon që nuk do ketë zgjedhje me 30 qeshor? Zgjedhje nuk do ketë. Zgjedhje me 30 qeshor nuk do ketë. Okej, okej, okej. Vetëm uleni pak zërin, zoti Basha, se nuk është mirë. Ta ngrini zërin sot që keni dhe ditë lindje, festoni 45 vjetorin tuaj. Nëse kjo është dëshire juaja për ditë lindje, ne do mundohemi t'ja u realizojmë më. Është unë. Zgjë do bën në 30 qershor. Po mos e thoni këtë, zoti lindje. Brama, po ju lutem tani, tjetri ka ditë lindje, ju i prishni Terezin. Lëre tani, lëre. Jo, jo, jo. Ikim fare. Tani, jo, nuk do ikim. Më mirë të shohim RTV-n, Rozi, se disa bukur duket Shqipëria aty. Po sa bukur bëhet aty. Po arritet, po arritet e qeverisë son. Po sa bukur. Jam duke ndërtuar paqen me të gjithë gazetarët. Ashtu ë. Sa bukur. Vetëm me ne të dyja nuk e keni ndrequr ende. Jo, s'keni paqen. Por aşko sa nuk e bëni Rozana Radin pjesë të RTV-s, si gazetare Roz, shtohet aty. Por aşko nuk i keni marrë dhënë mina me ne. Por gjithsesi ne ju ndjekim. Gjithë këshëria ju ndjekim. Sa e bukur është Shqipëria në faqen kuaj të Facebookut, zoti kryeministër. Po çfarë filtrash përdorni? Na thoni dhe ne. Avan, po sa e bukur duket Shqipëria. Kur shohim atë rubrikën pasqyra e qeverisjes javore. Po sa bukur. Nuk e pse si? Nuk e pse fyen. Jo, absolutisht. Po sa bukur qeverisni, zoti kryeministër. Po sa të mirë keni ata ministra, zoti kryeministër. Si Borbarda me 7 xhuxha. Komplet duket si filmi Borbarda me 7 xhuxha. Po ti jetosh në RTV. Po të duket vetja sigur jeton. Po Borbarda në këtë rast, më fal, kush ishte kryeministri? Syt që të pëlqasin. Kryeministri Edi Rama ka garantuar edhe njëherë qytetarët se zgjedhjet vendore do të mbahen më 30 qershor, pavarësisht fuqizimit të dekretit të kësaj date nga ana e presidentit. Shqipëria e tërë sot është në festë, me mendje dhe me zëmër linte Partia Komuniste Shqipërisë! Autostrada Tiranë-Elbasan është hapur plotësisht në të dy korsit e saj. Urbanistika socialiste si kundër kirurgia në mjekësi ka shëruar dhe shëron plagët e trashëguarat qyteteve. Në vitet e pushtetit popullor në hapën dhe u sistemuan shumë rrugë të reja dhe mëse 1 milion metra katror u shtruan me asfalt. Festa lokale të shtrira nga veriu në jug të Shqipërisë janë konceptuar jo vetëm si një mënyrë për të promovuar traditën, turizmin lokal, produktet karakteristike të zonave, por edhe si mundësi për të prodhuar ekonomi për çdo familje. 24 parqe dhe lulishte zbukurojnë Tiranën dhe u japin banorëve të saj ajër të pastër e të shëndetshëm, pamje të gëzuara, ambiente të këndshme dhe shlodhëse. Sa bukur. Bukur shumë. Sa i mirë është një realitet tjetër. Sa i mirë është kryeministri ynë. Shumë mirë. Sa bukur qeverisë. Po, po, po. O zot, unë dua të jetoj në realitet. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Nuk është kompliment, nuk është kompliment. Është realitet. Madje, madje unë me Fiorin kemi menduar të marrim një krevat dhe shtrihemi te RTV-ja aty. Aty të gdhiemi dhe aty të ngrihemi. Shtriu ti Rozi, se unë nuk dua të rishtrir. A roba, unë ti shtrihesh me burrin, pra. Po sa bukur bëhet në burrel. Kur shkon ai? Ai! Burri! Shqipëria që ideoi ky burri këtu, Skënderbeu! Ashtu de, ashtu de. Sa mirë do ishte sikur të kishim nga një Edi Ram në çdo qytet. Jo, Rozi. Ti ke pas mirë shoku Fiori, sa mirë që qesh. Sa mirë do ishte sikur të kishim nga ky burri këtu që tha zonja Spiropali në çdo qytet, për shembull, një në Dibër, një në Durrës, një në Burrel, me që jemi në Burrel, ishte në Burrel. Po shumë mirë zgjori. Askush nuk është si ju, zoti kryeministër. Na thoni ju lutem, me çkënjeshtra, me program do të vini. Pa tjetër, edhe nevoja e madhe e shqiptarve për të parë më në fund drejtsin të bëj drejtsi, tek drejtsia që nuk pyt më sa i gjatë je, apo sa i shkurtër je. Po si do bëhet kriza? Kriza? Të varroset? Për të varrosur reformën drejtsi. Po ti nuk e shikon sa gjipa dhe të lumadhë? Me logikën e djeshme, Ilir Meta mund të bëjë dhe i dekret që i shpallin luftë Amerikës. Mos qani kohën ju, se kohë që i rregullon qëta punë.
Po, është e qartë që ne s'mund ta pranojmë. Apo jo, zot ndaj kapitan? Se luan në stopi, zoti prefekt. Shikoni se si shpifja, se si balta, se si përsëritja e njëjtës shpifje fillon edhe zë vend. E ani të dalim në ajër të pastër, edhe t'ja marrim një këngë. Këta le të rrinë këtu në batakun e tyre. Lëre. E ke vënë re që kudo që shkon thotë të njëjtat gjëra, apo nuk duhet të themi këto gjëra publikisht? Jo. Asaj mirë që jeni, zoti kryeministër. Tashti unë... E kam me ty. Unë s'kam njoftë ty përpara se... E kam me ty. Pa asnjë shaka ti sot do ishe deputete në parlament. Po nuk kam njoftë përpara. Dhe jo vetëm. Mund të isha edhe më tepër. Mund të isha pjesë e kabinetit tuaj, zoti kryeministër. Po lëre. Vetëm që s'kemi çelësa kabinetit. Nuk kam fat. Pik, nuk kam fat. Dhe mi që jemi tek zgjedhjet, Rozi, pavarësisht se zgjedhjet më 30 qershor, siç thot edhe 45 vjeçari... Zgjedhje me 30 qershor nuk do të ketë! Fushata vazhdon, ja për shembull mbrëm, përballë gazetarit Lutfi Dervishi në televizionin shqiptar, ishte... 88? Kandidati i Bindjes Demokratike për Bashkinë e Tiranës, zoti Skënderi. Po! E kemi thonë me 10 herë në këtë studio. Që e ka të vështirë Lali Eri këtë maraton. E ka pisk punën, pisk Rozi. Zorsë të dalë. Po, të shohim pak se çfarë ka thonë, edhe ta dëgjojmë sigurisht, zoti Skënderi. Prandaj po them që unë kam marrë përgjegjësinë. Të tjerë si unë ka plot që mund ta bëjnë më mirë se unë këtë punë. Çfarë? Ë? Mos e merr me kaq mundi. I kam hyrë kësaj gjëje, kam marrë të komunikoj me juve dhe aty hecim në bisedë. Hecim në bisedë në mënyrë totalisht më të natyrshme. Çdo ditë jeta ec. Drejtimi i ekonomisë do urtësi. Kryetari aktual i bashkisë e sheh popullatën. Mos mendon të bësh ndonjë përmbysje të madhe që mendosh kaq shumë. Duhet menduar si të zbatojmë porositë e partisë në kushtet e sotshme. Pa asnjë lloj parametri, vetëm bombardom mediatikisht, shit sapunin për gjatë gjithkohës. Po ti si je i këti brumi se je i zoti e me mend. Kam nxjerrë një mësim shumë të madh që populli nuk është budalla. Po çfarë them tjetër unë mirë, pleqirie sa ti. Tash na deli pal tjetër, nuk e di kush janë këta njerëz kaq moral shumë, që vetëm moral s'kan. Tani nuk them që s'kemi probleme. Po mos kujto se erdhe ti kryetar edhe do të zgjidhësh gjërat fetë. Pika ime më e fortë është ndërgjegja dhe ndërshkurija. Po punove pa ilera, me ndere, me mëndë në kokë, do du në gjithë. Po do të trimri kjo punën. Ja ku e dëgjuam edhe zotin Skënderi, ndaj Rozi, mos haro që po 30 qershorë të shkosh, të shkundim. Ju vraftë zoti se shkoni në votime. Të raftë rufeja i shala i arebi për këto fjallë që te. Edhe me që jemi këtë votime që kufjori kam një kërkes për zotin president, duke qënë që shfuqizoj zjedhjet, të shfuqizoj dhe vapën se plasëm që kufjori. Jo nuk durat. Shfuqizoj zoti president. Je pak korrigjueshme, Rozi. Je pak korrigjueshme, por përveç faktit që Partia Socialiste e Shqipërisë sot mbushi 28 vjeç dhe lideri i opozitës mbushi plot 45 vjeç. Tani për vështirësi pune i bëjë. Brita Duma mbushi 42 vjeç e pashtë për portale. Urime. Urime. Happy birthday zonja Duma. Një ditë e madhe ishte sot edhe për Kosovën dhe për gjithë shqiptarët. Kudo që ndodhen. Mësuar. Dhe në këtë urim për Kosovën dhe për të gjithë shqiptarët, ne do ta mbyllim këtë pjesë të parë të emisionit. Por përpara duhet t'japim numrin e kontaktit të redaksisë së BUM 069 600 0002 dhe për ata që në këtë moment e po udhtojnë, mund të na dëgjojnë në Radio Ora në O zot sa serioze bëhesh, Radio Ora 96.7 MHz. Shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi pas pak në BUM. Oh, yeah.